إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار Falëndërimet dhe lavdërimet i takojnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ata falëndërojmë për ti falë dhe ndihmë kërkojmë. Vetëm të ka i pëndohemi dhe vetëm ati subhanahu wa ta'ala i për ulemi. Kërkojmë bëjtën Allahu të zëve gjënë nga gjdhe keqe dhe nga të këshia të vejprave tona. Me të vërtet atë që Allahu zënë në rrugë të drejtë nuk ka kush që humbë, ndërsa që në humbje nuk ka kush që zënë në rrugë të drejtë. Dëshmej se vetëm Allahu është ai i cili meriton të adhurohet, i cili është i vetëm dhe i pashoq, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe dërguari i tij. Salavatet e Allahut, paqja dhe bekimi i tij qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit sallallahu alaihi wasallam. Dini se fjala më e saktë është fjala Allahut subhanahu wa taala. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kurse veprat më të urryera janë risit, bidatet, çdo risi apo bidat është humbje dhe çdo humbje përfundimin e ka në zjarr të xhenemit. Të nderuar besimtarë, fillimisht e këshilloj vetveten me porosinë Allahu subhanahu wa taala ndaj gjithë njerëzve, aja frika ndaj tij subhanahu wa taala. E pastaj edhe juve, që ti keni frikën Allahut azza wa jall, që ti përuleni atij sinqerisht dhe ti nënshtroheni vetëm atij subhanahu wa taala dhe askujt tjetër pos tij. Kjo është porosia Allahut në Kur'an dhe porosia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunetin e tij. Të nderuar besimtar, feja Allahut e lartësuar, dini islam ka shumë dispozita dhe rregulla. Këto dispozita të fesë islame e përbejnë shariatin islam apo legjislaturën islame. Kurse këto dispozita i kanë burimet e tyre, ato janë katër kryesoret përmes fejt të cilave burojnë dispozitat e shëriatit islam dhe pastaj gjykohet dhe veprohet me dinin Allahut subhanahu wa ta'ala. E para prej tyre është Kurani, pastaj është suneti pe amerit sallallahu alaihi wasallam, pastaj është iqmaja, konsensusi i djetarve dhe në fund është kjasi, krahasimi apo analogia me zgjerave. Shekhi bin Bazi rahmetullahi alej duke folur ka thënë, janë akurduar gjithë djetarët në të kaluarën dhe në të tashmen që parimet e planuara për vërtetimin e dispozitave në çështjen e halalit dhe haramit janë libri Allahut azza wa jall, Kurani, pastaj është suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj është ijmaja, konsensusi i dietarëve të umetit dhe e fundit është kiasi, analogjia, kur ajo e plotson kushtet ashtu sikur që i kanë potencuar dietarët. Kurse Imam Shafiu rahmetullahi alaihi duke folur për këtë çështje ka thënë, asnjëherë askush nuk ka të drejtë të thotë për ndonjë gjë, kjo është halal apo haram, përveç duke u bazuar në dituri. Kurse dituria është ajo që është cekur në librin e Allahut, do të thotë në Kur'anin apo në Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo në ijman, konsensusin e dietarëve, apo në qiyasin, krahasimin, analogjin mes gjërave. Me burimin e parë të shariatit islam kemi për qëllim fjalën e Allahut xhallahu shanuhu, që do të thotë Kur'anin, librin e Allahut subhanahu wa taala. Kurani është një fjalë Allahut azza wa jall,
e zbritur të këpëgameri i Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, për mes Gjibrilit aleyhi sallatu wasallam, për mes të cilis, për mes të cilit, dhe të të Kuranit, ne adhurim Allahun subhanahu wa ta'ala, me lezimin e ti, ne i bejmë i badet Allahut e zëvejgjel. Êshtë fjale Allahut, kelamullah, nga se Allahu ka thënë, wa kellam Allahu Musa taklima, dhe Allahu ka folur Musait me fjalë, dhe nuk është i krijuar ashtu siç pretendon një grup i devijuar Mu'tazilit, të cilët thonë se Kurani është i krijuar. Përkundrazi, Kurani është fjalë e Allahut Azza wa Jall. Allahu kështu e ka pohuar në librin e tij. E po ashtu e ka pohuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sunetin e tij. Prej Allahut ka ardhur dhe tek Allahu Azza wa Jall do të kthehet. Kjo është burimi i parë i shariatit islam, të cilin duhet ta ketë parasysh çdo musliman, nga se nuk ngriten veprat dhe nuk ndërtohen veprat përveç se duke u bazuar në fjalën e tij subhanahu wa taala. Burimi i dytë i shariatit islam apo dispozitat e islamit dhe për të cilin ne kemi për qëllim është ajo që buron nga fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çdo gjë që buron nga tradita e tij sallallahu alaihi wasallam, ajo përfshin fjalën e tij, veprën e tij, pohimin e tij, shkrimet e tij, kur ai ka thënë diku i shkruaj, shenjat e tij apo isharetet e tij, ajo që e ka punuar ai dhe ajo që e ka nëshkaluar ai sallallahu alaihi wasallam. Kjo është burimi i dytë, në cilin për cilin alodon Kurani fjalë Allahut dhe gjithashtu alodon vetë suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ka thënë një hadith, ua kam lënë dy gjëra, nëse kapeni për to, kurz do të jeni të humbur, ka thënë ato janë Kurani dhe suneti im. Pra dijeni vëllezër të nderuar, nëse njeriu apo muslimani dëshiron ta bëjë një vepër, atëherë duhet patjetër të ketë mbështetje ajo vepër e tij, nga sa ajo vepër cilësohet një lloj adhurimi apo ibadeti, dhe kështu që ai patjetër duhet ta bazojë në burimet e Islamit, e këtë rast në Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse nuk është e bazuar në Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk ka dyshim se ajo vepër është vepër e keqe, konsiderohet në Islam e refuzuar, nga se ka thënë Aisha radhiyallahu anha, duke transmetuar një hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Kush e vepron një vepër që nuk është për çështje son, do të thotë për fesë son, ajo është e refuzuar. Kurse burimi i tretë i shariatit apo dispozita e Islamit është ijmaja, konsensusi i dietarëve. Dhe kemi për qëllim konsensusin e dietarëve të një kohe, dietarëve të umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të cilët akordohen për ndonjë çështje pas vdekjes së tij sallallahu alaihi wasallam. Me këtë synojmë apo kemi për qëllim ata dietarë të Ehlus Sunnetit dhe Xhamatit, që janë pasues të rrugës së selefit dhe jo dietarë të bidatit dhe lajthitjes, po kemi për qëllim ata të cilët njihen me të vërtetë, që janë dietarë të mirëfillt dhe korrekt dhe japin fetva dhe qëndrime çdo herë duke u bazuar në Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe nuk i kemi për qëllim ata të cilët mendojnë që janë bërë dietar, në fakt janë rëmujagji, të cilët japin fetva në dinin Allahu subhanahu wa taala pa kur fardije dhe pa kur far argumenti. Përkundrazi, me këtë kemi për qëllim ata dietar të cilët e dëshmon umeti se ata me të vërtetë janë në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në rrugën e sahabëve radhiyallahu anhum, në rrugën e tabiinëve dhe tabiul atba rahmetullahi alaihim jamia. Shembull për ijmën e kemi ijmën e sahabëve, konsensusin e sahabëve radhiyallahu anhum, ku ata kanë marrë dakord për mënyrën e zgjedhjes së halifës apo mënyrën e caktimit të halifës. E për i tyre kemi edhe ijmën, konsensusin e tabiinëve rahmetullahi alaihim, që të përmbushet borxhi të vdekurit para vasietit, dhe më thon, kur të vdes njeriu, fillimisht të kryhet borxhet e tij e pastaj të kryhet vasietë të tjera ose porosi të tjera që i kanë lënë, qoftë me gojë apo me shkrim. Për këtë çështje, që është shumë e rëndësishme dhe që është burimi i tretë i Islamit apo dispozita të shariatit islam, kanë shkruar shumë dietar libra, prej tyre janë Meratibul Ijma ibn Hazmit dhe Ijma ibn Mundhirit rahmetullahi alaihima. Nëse plotësohen dy kushtet e para, apo njëse njeriu bazohet në dy kushtet e para, në Kur'an dhe Sunet, pastaj e ka për obligim të shiqej ijmën, konsensusin e dietarëve, sepse kjo është një rregull që buron nga hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith, nuk ndodh që umeti im të bashkohet në një dalalet. Ka për qëllim dietarët, nuk kanë mundësi që të binë dakord, që ata të dalin me një rezime apo mendim, edhe ai të jetë konsensus, edhe konsensus i gabuar apo dalalet i devijuar.
Burimi i tret është kjasi, krahasimi apo analogjia. Dhe kemi për qëllim krahasimin e një çështje me një bazë, me një gjykim të njëjtë, me gjykim të njëjtë që i përfshin të dyja, që do të thotë krahasimin e një çështje të re, e cila është shfaqur në mesin e muslimanëve, duke krahasuar atë me një çështje që ka ndodhur që në kohën e shpalljes, shembull praktik i kemi pijet narkotike dhe pijet alkoolike, të cilat nuk kanë qenë prezente në kohën e shpalljes, mirë po me shfaqjen e tyre, atëherë dietarët i kanë krahasuar me mënyrën dhe reagimin dhe efektet e tyre, i kanë krahasuar me atë çka ka qenë ndaluar në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe kështu që i kanë ndaluar. Nga se ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith, kullu muskarin haram, çdo pije dese është ndaluar, dhe kështu që dietarët kanë thënë që nuk ka dyshim se pijet narkotike dhe pijet alkoolike, të cilat janë ndalë në këtë kohë dhe kanë emra të ndryshëm nga ato që kanë qenë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk ka dyshim se të gjitha janë të ndaluara. Andaj vëllezër të nderuar, dijeni se xhamati muslimanëve apo shoqëria muslimane, gjithë ata të cilët e besojnë Allahun azza wa jall dhe gjithë ata të cilët e besojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i bëjnë sejdë Allahut azza wa jall pas herë në ditë dhe natën, e kanë për obligim që bazamentet e tyre të jenë këto: Kurani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj ijmaja, konsensusi dietarëve, pastaj kiasi, krahasimi apo analogjia. Duhet ta keni parasysh se ijmaja dhe konsensusi janë dy çështje të ndihshme dhe këto nuk i transmeton dikush nga njerëzit e thjesht, mirë po këto i transmeton dhe apo i analizon vetëm ai i cili është i moshuar në dituri dhe i cili ka dituri dhe është i njohur në mesin e muslimanëve, që është alim, dietar i mirëfillt, i korrekt dhe i sinqert me Allahun azza wa jall, i cili i bazohet në Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se ne shohim faktikisht njerëz që si kanë frikën Allahut azza wa jall dhe shpifin dinin e Allahut subhanahu wa taala dhe flasin nga mendja e tyre dhe mundohen të krahasojnë gjërat nga logjika e tyre dhe truri i tyre i cekur, dhe kështu që dalin me çuditëra apo dalin me mendime dhe fjalë të çuditshme. Kurse më e vërteta dhe më saktë është kur njerëzit i përmbahen këshillave të dietarëve, të cilët i përmbahen Kuranit dhe Sunetit, dhe ata në fakt i kanë frikën Allahut azza wa jall, dhe kështu që ata dalin me mendime të sakta dhe të qelluara dhe dalin me gjykime të vërteta dhe të mirëfillta dhe korrekte, dhe kështu që shpëtojnë vetveten e tyre dhe bëhen shkak që shpëtojnë edhe të tjerët pas tyre. Ai i cili nuk i ka frikën Allahut subhanahu wa taala bën krahasime me mendjen e tij apo i përdor rregullat e shariatit me gjykimin dhe idetë tina dhe konform xhamatit apo grupit cilët i përket ai, dhe pastaj e shohim se si shkaktohet rrëmuja në mesin e shoqërisë vetëm për çefe dhe teket e disa individëve, dhe gjithë këtë bëjnë në emër të fesë, e në fakt kësaj i thojnë tijaretu bid-din, tregtim e fe. Dijen e vëllezër të nderuar, sa ata të cilët i përmban Kuranit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ijmas konsensusit të dietarëve të mirëfillt, se dhe kiasit të sakt të cilin e kanë pranuar dietarët e mirëfillt, me të vërtetë ai është në rrugën e helusunëve xhema dhe është nga ata të cilët i përbahet rrugës së selefit, selefive, dhe nuk ka dyshim se për të shpresohet që përfundimi të jetë më i miri, edhe pse gjatë rrugëtimit të tij mund të sprovohet dhe të ballafaqohet me sprova të ndryshme. Aquli qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'ir al-muslimin min kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwal ghafur rahim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دا إلى رضوانه. فالندريم يدل عبدريم تقن الله سبحانه وتعالى درس أفاتش ذا بكيمي تشوفش بيت درقوان فوند محمد صلى الله عليه وسلم تندروا أربع سمتار براكتو ينبريمة الشريعة تسلم عندكني فرسوش كدو دوت نديكر دو پاسوار çdo gjë tjetër pas këtyre, por posaçërisht ajo që është e shpikur, që është risi dhe bidat, dijeni se ajo është refuzuar ndinin e Allahut azza wa jall. Kështu që dijeni, çdo xhamat i cili nuk i ka bazat e tij këto dhe nuk e ka parasysh Kur'anin, Sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ixhman dhe kiasin, dijeni se ata janë nga xhamatet e humbura dhe devijuara.
nga se Imam Ahmedi Allahu mëshiroft duke thënë në librin Usulus Sunne ka thënë baza sunetit tek ne janë të kapurit për atë që ishin shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pasimi i tyre, lënia e bidatit apo largimi nga bidati, si dhe çdo bidat është humbje apo lajtitje. Këto ishin parimet e imamëve të sunetit, imamëve të këtij dini të Allahut azza wa jall. E në mesin e tyre Imam Ahmetit rahmetullahi alej. Andaj nëse dën njeri u shpëtim, duhet kapit për to, sepse me të vërtet sahabët radiallahu anhum nuk kanë ndjekur diçka tjetër pas asaj që është më e mira. Nuk ka dyshim se shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishin të edukuar në frymën profetike, në atë cilën mësim ja kishte mësuar Allah azza wa jall pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sahabëve shokët e tij. Andaj ata ishin të kapur për Kur'an dhe Sunet. Dhe kjo është rruga me qëlluar, dhe kjo është rruga mesatare, dhe kjo është rruga drejt, dhe kjo është rruga korekte, cilin Allah azze ve gjell e lavdron Kur'anin e ti, dhe cilin e lavdron pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem. Sahabët radiallahu anhum e kanë pasuar Kur'anin dhe Sunetin, kurse këto dyja janë bazat e Islamit, janë larguar nga risit bidatet, sepse këto e shkatrojnë fejën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Bidatet janë shpifje ndaj Allahut, sekin se Allahu ka lënë të mangët fejën e ti. Kurse Allah azze ve xhelle ka pohuar të kundërtën në Kur'an, ku ka thënë el jaume akmaltu lakum dinakum, dhe sot e plotsova fen tuaj, dhe thot Islamin. Gjithashtu bidatet janë shpifje ndaj Resulullah sallallahu alaihi wasallam, se kinse misionin e ti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka përmbushur. Kurse në Kur'an dhe Sunet është pohuar e kundërta, nga se pohuar që Allah azze ve xhelle e ka pohuar në Kur'an. E gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sunetin e ti gjithsesi në haxhin lamtumirës, ku ka thënë Allahumma hal balagt, Allahum a kam kuptuar, a kam kumtuar fjalën misionin tim, atar sahabët kanë dëshmuar për këtë. Kurse ata të cilët shpikin bidate janë njerëzit më të shëmtuar, njerëzit më të lajthitur. Kurse ata të cilët i praktikojnë ato dhe të cilët i përkrahin ato dhe mburrën me praktikimin e tyre dhe i lavdërojnë ato dhe fatkeqësisht thonë ato promovojnë vlerat e mira, ata janë në kundërshtim me fjalën e Allahut në Kur'an dhe me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe atyre fatkeqësisht nuk i mjafton Kur'ani dhe suneti dhe sjellin bidatën dinin e Allahut azza wa jall. Kurse Allahu i madhërisht në Kur'an i ka qortuar me fjalë shumë të rënda, për i tyre ju ka thënë fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kuptimi i ajetit, jo për Zotin tënd ata nuk kanë besuar në ty o Muhammed, për deri sa ata mës gjykojnë për çdo mës pajtim të këti. Pas gjykimit mandej, mës gjenë as gjenëve të vetën e tyre në të një dyshim, nga ja që e ke gjykuar ti, se dhe në fund e kanë për obligim që ata dërzohen plëtsisht ndaj ati gjykimi. Nga se gjykimi për amej, sallallahu alaihi wasallam, është vetë gjykimi Allahut azza wa jall, nga se Allahu subhanahu wa ta'ala është i kënaqur me gjykimin e ti. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyin yuha, ai nuk flet nga mendja e tij, ka thënë Allahu, përkundër asaj ajo që flet është shpallje që i shpallet. Pra vëllezër të nderuar, Allahu na ka porositur që për çdo çështje me fjalën e tij, me fjalën e pejgamberit të tij të gjykojmë. Për çdo mospajtim në Kur'an dhe Sunet holumtojmë dhe aty do ta gjejmë rezultatin dhe suksesin, e jo të shpikim bidatën e fe dhe me fanatizëm të imbrojmë ato bidate, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kullu bidatin dalala wa kullu dalalatin finar, çdo bidat është humbje e çdo humbje përfundimin e ka në zjarr të xhenemit. Është veçuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me gjuhën, me të shprehurit e tij, fjalët e tij sallallahu alaihi wasallam janë mucjize, janë mrekulli, janë shumë të shkurta dhe të qarta, janë shumë të shkurta dhe kupti plota. Mjafton fjala e tij sallallahu alaihi wasallam që ka thënë wa kullu bidatin dalala, çdo bidat është humbje. Andaj vëllezër të nderuar, e kemi për obligim të gjithë ne që t'i nështrohemi fjalës Allahut dhe fjalës së Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, dhe të veprojmë me Kur'an dhe Sunet, dhe ta kemi parasysh se bazamentet dhe burimet përmes të cilave nxirren dispozitat ngritën apo nxirren dispozitat islamit janë Kurani, Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ijmaja konsensusi, si dhe kiasi krahasimi, analogjia e cila është e bazuar në Kur'an dhe Sunet. Ata të cilët i refuzojnë këto nuk ka dyshim se njerëz të humbur, të devijuar nga rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe për ta atyre ju përket
masa ndëshkuese se në këtë botë dhe në botën tjetër, si shkak e asaj që ata kanë refuzuar fjalën e Allahut dhe fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kurse Allah azza wa jalla një ajet kuranor thot: "E fetu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd", a një pjesë të tij librit për besoni, e një pjesë të tij për mohani, që do të thot besojini plotësisht dhe mos ana shkaloni fjalën e Allahut dhe fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu Allah azza wa jalla thot: "Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafatan", o ju të cilët keni besuar, hyni në islam plotësisht, që do të thotë merrni islamin plotësisht dhe mos e merrni vetëm atë që ju konvenon juve apo që ju përshtatet mendjeve të juaja. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim, innaka Hamidul Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi.